Delche nuk është një punë autentike e kësaj organizate. Kemi të bëjmë me një lloj manipulimi. Ka kaluar nëpërmjet një zyre që ka punuar një herë për Gallupin. Them se është një lëvizje pak aventureske e kësaj lëvizje smjaft. Ndofta janë nxitur një çik dhe na dëshira për të qenë në skenë. Dhe kjo pastaj të çon atje që duhet përballosh disa rrezike. Po mund të ketë patur mbi ta edhe presione e ndikime politike të atilla që t'ia hyjnë kësaj. Besoni se në Shqipëri tashmë është lëkundur besueshmëria për çdo lloj sondazhi që mund të publikohet? Por kjo vërtetohet dhe në ajo që deklaron vet Gallupi, që e quan Shqipërinë një teren të papërshtatshëm për të bërë sondazhe, se u doq këtu në vitin 92 edhe këtu është thënë që do të bëhet një sondazh i dytë më 15 qershor i Gallupit. Me sa di unë ata nuk do të angazhohen për të bërë sondazhe në Shqipëri. Dhe them që në përgjithësi, ata që u kanë hyrë këtyre punëve dhe shoh një përgatitje të madhe nga mass media, duhet të kenë mendjen që neve jetojmë një tensione politike dhe ka arsye të jetë kështu, këto të mos i shtojmë dhe të mos krijojmë më tepër çoroditje.